SPA kërkon arrestimin e Alqi Blako, analisti i njohur tregon lëvizjen urgjente që duhet të bëjë qeveria Rama. Analisti Platon Nesturi shprehet se përfshirja e deputetit Alqi Blako në çështjen e inceneratorëve është përgjegjësi morale dhe politike. Ai tha se qeveria duhet të reflektojë për të mbyllur rrugë abuzimit. Sipas tij, e gjithë politika është infektuar dhe duhen marrë masa jo vetëm nga drejtësia për ta bërë qeverisjen më të përgjegjshme. Para ligjit, përgjegjësia është individuale, por në aspektet e tjera, qeveria duhet të reflektojë në përzgjedhjen e njerëzve dhe për të rregulluar mekanizmat që të mbyllë rrugë abuzimit. Ka përgjegjësi morale dhe politike, kemi të bëjmë me një forcë që drejton vendin. Jemi në një situatë që ka prekur gjithë politikën shqiptare. Ka një infektim në masë në politikë dhe duhen masa jo thjesht juridike, por të vetë rregullojnë çështjet për ta bërë qeverisjen më të përgjegjshme dhe publiku të shoh masa konkrete. U shpreh ai.